Ky Mehmeti e ka gabim, bile shumë gabim, edhe nuk e kam as pak zahmet me i kallëzu pse e ka gabim. Kimi tha se shqiptarët e Kosovës e flasin një gjuhë as gegnisht, as toskrisht, për të mbulu ignorancën e tyre që nuk din të flasin gjuhën letrare. Ky është një përgjithësim me tonë fyse. E para punës nuk është gjuhë, por e fol me krahinore, një sigur se e fol një Tetovës, Kërqovës e Gostivarit, pra variacione brenda të njëjtit dialekt. Është dallim thelbësor që s'duhet më harru kurrë. Nuk po pretendojmë ne në Kosovë që kemi shpik në i gjuhë të re. Shqiptarët e Kosovës mundesh me i kritiku për barbarizma, a mos mundesh me thonë që s'flasin gegnisht. Është gegnishte me të falmet Kosovës. Madje s'mundesh me përgjithësu të falmet në Kosovë si monolite, sepse më ndryshe flitet në Anamorov, në Lap, Dugatxhen e Drenicë. Ne në Anamorov flasim në shumë aspekte njëjtë si shqiptarët në Kumanov. Gjuha është dinamike, ndryshon vazhdimisht. Sot nuk e besoj që vëllezërit e motrat tona në veri të Shqipërisë flasin njëjtë siç ka fol Gjergj Fishta. Ama e folmja e Lezhës, Shkodrës, Mirditës vazhdon me mbet aq melodike, tërheqëse dhe pasuri kombëtare. S'besoj që vëllezërit e motrat tona nga jugu i Shqipërisë sot flasin njëjtë si Fanoli. S'besoj që i thojnë qeverisë govern ose pavarësisë independencë për shembull. As rilindasit nuk e kanë fol njësoj shqipen. As anglishtja e Shakespeare-it nuk flitet më, as gjermanishtja e Goethes nuk flitet sot. Pikërisht këtu qëndron gabimi i Kimit. Ndryshime gjuhësore në të folmen e përditshme, ai nuk i sheh si pasuri, por si rrezik të qëndrueshëm të gjuhës shqipe. Është një monizëm stalinist gjuhësor, ku e folmja duhet me qenë veç njëllojshme. Në universin e Kimit ka veç një verzion të saktë të lejuar të gjuhës shqipe. Është një qasje tashmë të kaluar, anakronike e kritikueshme. Kimi dukej më shumë si komisar gjuhësor në Top Channel se sa publicist. Një romantik i përhumbur, një puritan që idealizon një të kaluar që kur s'ka ekzistuar në fakt. I kritikoi shqiptarët e Shqipërisë pse nuk këngjesin emra shqip fëmijëve dhe pse përdorin barbarizma. Me duhet me përsërit. Shqipja nuk është një gjuhë e dhënë një herë për gjithmonë. Nuk është gjuhë statike, por është shtëpi e qenjes së shqiptarit. Prandaj ndryshon, frymon, pasurohet varësisht nga jeta e shqiptarit. Këto dallime në të folme nuk na bëjnë më të përqar. Përkundrazi, tregon fuqinë e kombit shqiptar. Pra kemi zgjedhur me kënd një këmbë, me shumë nën kultura, të folme e fe të ndryshme. Megjithatë, në fund të ditës jemi një këmbë.